Të në setovesh. Në komar me këqi? Në qo shatë të aurin në kërë në ajmë mësë. Martan, spasim i gotë. Një që? Ishë mësë i matë që lindë, vëshë marë kërë janë i të kërë në ajës të në vera dhe arëcë. Në ojë që në ka? Du që gjitesë, orë hima dira zhama në këqi. E s'kosa këtësian hamar halmar të efqi. Arë jere kërën handi bank. Amen inç kapat në një masin. E të mas të kërën. U inç, barta të zëvana në anëzanuk në të. Që? Te të atës në lubanu mes. Lësi në kërën hitë vërmek në. E së të rënë që? Sushi siru ma. Të rëmë i dëmë të rëmë.